Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Vjen parashikimi, në këtë datë do të filloj bora në Shqipëri. Java në të gjithë territorin shqiptar ka nisur me motë kthjellët dhe me vranësira. Meteorologja Diola Bani ka thënë se gjithë java që sapo ka nisur do të jetë me kushte të tilla deri ditën e premte, për të pasuar më pas me një fundjavë me një mini dimër në të gjithë territorin. Sipas Banit, fundjava do të sjellë një ulje të ndjeshme temperaturash dhe pranitë të rreshjeve të dendura të shirave. Sot mbetemi në ndikimin e motit të kthjellët dhe të vranësirave të herpashershme, të cilat në zonat jugore dhe pjesërisht në zonat juglindore do të sjellë rreshje të pakta dhe të izoluara shiu. Duke filluar nga dita e martë deri në mesditën e së premtes, i gjithë territori shqiptar pritet të mbetet me kthjellime kalimtare, ndërsa e premtja, e shtuna dhe e diela do të sjellë një sistem të fuqishëm me vranësira që do të rigjenerojnë rrebeshje shiu në të gjithë territorin shqiptar. Rreshje do të jenë mesatare dhe intensive në zonat jugore dhe veri perëndimore në vend, të shoqëruara më pas me stuhi. Ndërkohë vlera termike do të bie ndjeshëm në fundjavë, pasi deri të premten ne do të mbetemi në temperatura tipike të tetorit, ku maksimumi në mesditë do të kemi 23 gradë Celsius, ndërsa në zonat malore termometri mund të zbresë dhe në vlera negative, duke bërë që në mesditë vlerat të jenë jo më shumë se 17 apo 18 gradë, temperatura tipike të dimrit. Fundjava na sjell një mini dimër të vogël, ka thënë ajo. Për më tepër dhe Kosova edhe Maqedonia e Veriut do të mbeten deri të premten në mod të qëndrueshëm, ndërsa në fundjavë do të kemi ulje të temperaturave, të cilat mund të sjellin edhe rreshje bore. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.